Ele conosit. Cam shkruam e si do e dhe fjall, nuk vëndoj. Dhe li tham njësë kësha, pa i karamele të dajavim, se atrati të shqiptare. Jo, se kemi, kemi, mos u shqe co fare. Ta lezëj. Po njësë e ke shku dhe lezëj, në lezëj. Shumë ndërruar, zoti kryeminister Edi Rama. Ndërruar këtari bashkis Kryuj Artur Bushi. Ndërruar zoti Elviz Noqi, të ndërruar pranishmit tjerë. Jam shumë i gëzuar të marrë çelësat e shtëpisë re në përmjet jush. Programi i ndërtimit të shtëpive të dëmtuara nga tërmeti ka qenë një program fantastik që ka kthyer Thumanin në një qytet të bukur dhe turistik. Ne të gjithë këtu në Thuman e vlerësojmë se qeveria bashkë me donatorët dhe kontribusit e tjerë e fitoj plotësisht betejën me tërmetin, duke e marrë natën 10. Kryeministri Edi Rama është treguar kur shteti, bashkë me antarët e qeverisë, kryetarin e bashkisë Kruj, Artur Bushi, dhe donatorin e Elviz Noqi, kanë qenë gjithmonë pranë nesh në Thuman. Çdo javë në Thuman keni qenë. Faleminderit, zoti kryeministër. Ju i keni fituar zemrat tona dhe ne jemi mbështetja juaj për ta bërë Shqipërinë një vend më të mirë për të gjithë dhe për fëmijët tonë. Shqipërisë po vande. Pra, a ti u çudo? Kjo nuk do të. Po Shqipërisë do vande.